Përshëndetje shikues të nderuar të emisionit Provita. Ja pra edhe ky emision po realizohet në teren. Më saktë jemi këtu në qendrën e klinikave Nën Tereza. Më saktë erdhëm për të mësuar se sa dhe vallë ka filluar të funksionojnë këto klinika universitare edhe për pacientët të cilët kanë probleme shëndetësore, por nuk janë raste urgjente. Se si dhe çfar krejt do të ndryshoj tani pas lekcimit të masave, ne do të mundohemi të marim ca informacione nga doktor Ilir Hasani, cili është njerit edhe drejtor i 4 klinikave universitare, duke përfshirë këtu edhe qendrën urgjente. Pra, qëndroni me Provitën e më pas të ndëgjoni se si do të funksionoj tani termini im dhe si pacientët që nuk janë raste urgjente do të trajtohen këtu në klinikat universitare, dhe por normal se cilat janë protokollet të cilat duhet t'i zbatojnë edhe vetë pacientët të cilët do të vinë të marrin shërbime nga mjekët specialist dhe subspecialist. Pra, qëndroni me Provitën. Doktor Hasani, COVID-19, klinikat, drejtori 4 klinikave ku zakonisht të kryen, do me thënë, intervenime kirurgjikale, por para se gjithasht edhe qendra urgjente, patëm raste urgjente apo jo, si u trajtuan, thënë më saktë, sistemi, klinikat e juaj janë përgjësi COVID-19, që pastaj të ndale me merisit. Faleminderit edhe njëherë që erdhët në vizituat neve. Situata e pandemisë COVID-19 është një situatë e cilën vërtet ne nuk e kemi parashikuar dhe a ka qenë një sfidë të themi si profesionale në aspektin mjekësor, një ashtu edhe një sfidë organizative për të cilën vërtet të gjitha instancat e sistemit shëndetësor ishim të pa ndonjë përvojë dhe pa disa preferenca të cilët janë rigoroze, që zakonisht i kemi kur balafaqohemi me situata të jashtë të zakonshme. Asi do qofë që tjetë një kishim një, dhe me thënë, në këtë sfid ne u gjendëm mirë, ka pas nevoj për përkushtim të math të stafit organizativ, si dhe të stafit mjekësor. Gjatë tanë kohës jemi munduar që të zvoglojmë numrin e kontakteve dhe mundësinë e transmitimit të smundjes në minimum, në atë mënyrë që qysh në fillim një ndër të partë një filluam me këta online konferencat profesionalit e cilët edhe më tutje i mbajmë vetëm në online, në mënyrë që të gjitha incizimet dhe të gjitha diskutimet i bëjmë pa kontakt personal. Lidhe e mëngjesit, kolegiumi profesional, mbahat çdo ditë në orat 8 përveç vikendeve, dhe aty janë prezent virtualisht të gjithë antarët e kolegiumit profesional. Ishte një sfidë mjaft e madhe edhe përgatitja, respektivisht furnizimi me materiale të cilët janë mbrojtëse për ndaj virusit. Ishte mjaft interesant periudha kur në një periudhë të shkurt kohore filluan të mungojnë në nivel botror maskat dhe skafandirat, që ishte vërtet një sfidë shumë e rëndë për mua si drejtori institucioneve që të siguroj numër të mjaftueshëm, të them të madh dhe të mjaftueshëm, të materialeve për mbrojtjen e personelit mjekësor dhe në të njëjtën kohë për përdorimin e atyre materialeve në të gjitha vendet ku personeli mjekësor rrezikoheshte. Mjashtu edhe tash rrezikohet. Unë kam ngritur në zonin disa herë dhe kam thënë se në karikën e shpërndarjes së sëmundjes dhe respektivisht të kontrolit të sëmundjes, më të rëndësishmit janë personeli mjekësor, përshkak se ata vinë në kontakt drejt për drejt me pacientët dhe vinë dhe mund si të infektohen, njështu edhe të infektojnë pacientët cilët janë të shëndosh. Për këtë arsye, që është në fillim, i kam dhënë rëndësi shumë të madhe furnizimet me materiale mbrojtëse,
për gjë për të cilën qysh me datë 25 mars ne siguruam dikur rreth 2000 skafandera dhe maskë mbrojtëse në një sasi të madhe që si fillim punëtorët ndihen të sigurt se janë të mbrojtur dhe janë të sigurt në vendin e punës, që është një ndër pjesët më të rëndësishme për funksionimin normal të institucionit, për t'i dhënë vetë personilit mjekësor një kurajo, respektivisht një vullnet që të mbrohet njashtu, edhe kem vëndu një akcent të veçantë në edukimin e personilit mjekësor për përdorimin e këtyre mjeteve mbrojtëse, për shkak se... Edhe ato kanë mënyrën e vetë përdorimit, apo jo, se nëse nuk përdoren mënyrë adekuate, absolutisht nuk mund edhe të mbrohen, apo jo? Më shumë mund të kontaminojnë, të dëmtojnë, të përcjellin smundje se sa që nuk është me shumë e rëndësishme veshja, edhe pse ajo është pjesë shumë e rëndësishme, po është veshja e skafanderave të kontaminuar dhe maskave, kapelave të kontaminuare është pjesa më e rëndësishme ku bëhen edhe më shumë të gabime. Në këtë mënyrë edhe në rrjetet sociale unë kam publikuar incizime dhe video se si duhet të bëhet veshja dhe zhveshja e... Patët apo jo në këto klinika mjek apo personel mjekësor të infektuar, doktor? Jo, nuk kemi pasur mjek të infektuar. Kemi bërë izolime të bashkëshortëve dhe të atyre që kanë ardhur në kontakt me pacienta, respektivisht me njerëzit të cilët janë të infektuar, po nuk kemi pasur asnjë rast pozitiv në klinikat tona, edhe pse kemi një numër signifikant rreth 550 të konsuluarve jemi këtu. Faktin se është qendër urgjente ku para se gjithash për çdo rast urgjent vinë pacientët këtu, të cilët nuk dimë se janë apo jo të infektuar, është problem. Po. Në përgjithësi, doktor, nuk ishte lehtë, domethënë, jo vetëm klinikat me cilat menaxhoni ju, të drejtoni, domethënë, të japni shërbime edhe pacienteve, por e dim se ju keni pranuar vetëm pacient raste urgjente, nuk i keni kthyer, ashtu, domethënë, edhe kolegët e juaj kanë deklaruar, edhe ju, por si tani me këto lehtësimin e masave dhe me cilat protokolle tani do punoni, nga se po kthehet jeta në normale të themi kushtimisht, edhe ajo pjesë e normales është para se gjithash çdo hap që e bëjmë duhet të mendojmë se mund të prekemi potencialisht nga virusi korona dhe këtë kontekst edhe pacientët që më veç shumë shpejt pritet të termini im të lëshohet apo jo dhe të vinë ato pacientët cilët kanë caktuar termine, si do e regulloni këtë çështje dhe si do i dini në ndim pacientëve që do vinë dhe që kanë nevojë, po për shkak të COVID-19 i kanë shtyer, domethënë intervenimet e tyre, qofshin ato diagnostike, qofshin ato kirurgjikale. Vërtet ishte sfidë organizative që kërkonte përkushtim dhe permanencë. Të mbahet kontinuiteti i ofrimit të shërbimeve shëndetësore në katër klinikët të cilët momentalisht ju theqin. Sidomos në qendrën urgjente, për shkak se të punësuarit, mjekët dhe personeli mesëm dhe ult, gjithmonë kishin paragjykimin se nuk duhet që të afrohen pacientit. Dhe ka qenë një sfidë shumë për shkak të shumë të panjohurave që i kishim për virusin, për mënyrën e transmitimit e tjere tjere. Dhe ka qenë një situatë e cila kërkon të vërtet 24 orë, 7 ditë në javë të jesh sy hapur, telefonin të kesh afer, dhe të kërkojsh nga të punësuarit që çdo pacient të trajtohet në si pacient, në mënyrë të rregull të kontrollohet, duke i shfrytzuar të gjitha masat mbrojtëse. Që nuk është gjë e lehtë, në shumë spitale, më them në shumë, po në disa spitale, tash i kemi më edhe të njohur në cilat spitale, nuk e kanë shikuar fare pacientin, i cili ka qenë, të themi, ai rrezikshmi me COVID pozitiv, dhe ndoshta nga një shalter i vogël, vetëm se e kanë qenë nga një sportele dhe i kanë thonë mos u afro, dhe i kanë dhënë me udhëzim për diku tjetër kund, bile e kishim edhe rastin gjatë kësaj pandemie,
ku edhe vdiq pacienti i cili ka qenë i kthyer, nuk ka qenë i kontrolluar në institucionin AM të qytetit të vet. Një gjë e cila nuk ka dish, nuk është dashur të ndodh, po edhe nuk guxon të ndodh, edhe nuk kam dëshiruar që të ndodh në institucionin që u theqi unë. Mu për këtë shkak vërtet kemi kushtuar mjaft rëndësi në komunikim permanent me autoritetet e tjera shëndetësore, me drejtorët, me ministrin dhe me autoritetet e tjera të cilët vërtet kemi bën një rjet ku pacientit të mos mbetet në asnjë moment i pa trajtuar, pa kontroluar dhe i pa trajtuar, që është pjesa e parë dhe më rëndësishme e problemeve të cilët kishin mund të paraqiten në gjatë kësaj periudhe. Patet apo jo shumë pacient gjatë kësaj periudhe kur pranonit vetëm raste urgjente, doktor? Realisht mund të them se ditët e para kur u shpall gjendja e zakonshme dhe kur u ndërmarr, kur hyri në fuqi ora policore si një mas më e rënd sociale që mund të ndërmeret nga shteti, kemi pas numër ekstrem të vogël të pacientëve. Numri i pacientëve është zvogëluar, të themi, mund të themi 10 fish. E ke analizuar pse? Vetëm nga ajo që i kemi zbatuar rekomandimet e mjekve? Mund të shpekulojmë shumë. Nga friga se mos po infektohemi më tepër? Po, të gjitha teoritë ekzistojnë aty, pacientët më pak dalin, më pak kolevizin, më pak lëndohen, Më pak ndeshje komunikacioni kemi pas definitivisht. Më pak ndeshje, më pak kemi pas aksidente digestive, të gjithë janë ruajtur se çfarë ushqimi do hajnë, ku do hajnë ushqimi, ka qenë në për shtëpi. Më thonë, ka shumë faktorë të cilët ndikojnë edhe shumë, kjo është temë në vetë, të cilën mund të diskutojmë edhe në qarqe tjera, po si do që fshetjet, numri i pacienteve ka qenë zhvulluar deri në minimum. Është, ka qenë frikë, periudha e frikës të qytetarët dhe e panikës të qytetarët, që reperkuoj si mas, reperkuoj në zvoglimin e numrit të përgjithshëm të infektuarve me COVID, dhe për fatë të mirë nuk ishim lakore eksponenciale të rritës se numrit të pacienteve që janë me COVID, po lakore mbeti gjithmonë lineare dhe numri pacienteve kur nuk i arriti nivelin e kapacitetit të sistemi shëndetësor, që për ne ka qenë shumë e mirë. Unë prapë e thamë edhe karikoj është një mas agresive karantinizimi, mas agresive sociale, e cila vërtet i boni hajrë shëshnisë tonë në periudën kur duheshte të jetë. Ju kam frikë skenarit italian dhe spanjol, që të mos përseritet në institucionet tonë, njerëzit të cilët më njofin mu, kam qenë në përgatitje ekstreme në periudën fillestare, dhe më thonë të prillit, fundi i marsit, kur ju kam frikë situatës që ndodhi në Itali, ku respirator nuk ishin, dhe pacientët të kishin etje ose undësi për ajrë, si kur peshku në të thatë, vdishin në për spitalet ose në për oborët e spitaleve në, si thojnë, Itali dhe Spanjë. Një gjëtë e cila të një nuk ndodhe, edhe falë asoj që janë marë masa agresive sociale për izolimin dhe për prevenimin e transmitimit të sëmundjes. Kështë për atë periudë, unë kam qenë, jam dhe në qofë se në përseritet, ndo njëherë kësi situate, unë prap do jem për masa shumë agresive sociale. Një gjë që mund komod të them se vikendin e kaluar para kësaj hapjes përfundimit orës policore, që ishte vikendi fundi që kishim në orë policore, kishte një farë tendencet dhe trend të pazarit, mund të them, të asaj se a do e vendosim orën policore, apo nuk do e vendosim orën policore. Që sjellja deri te qytetarët e një mos besim deri te institucionet relevante për rëndësin e implementimit të orës policore, gjë që u pa edhe shumë mirë,
se nuk është respektuar ashtu si është dashur të respektohet ora policore, sidomos vikendin e Bajramit dhe vikendin e fundit. Për fat të keq, nuk është respektuar, po unë mendoj se tashmë jemi në tjetër fazë të zhvillimit të sëmundjes, fazë sociale të zhvillimit të sëmundjes së Covidit, ku edhe ne kemi në një farë mënyrë po triumfoj mbi atë sëmundje e cila mbi këtë pandemi. Nuk të them vetëm në nivel të Maqedonisë, por edhe në nivel botëror. Në rregull, doktor, epidemiologët, infektologët, gjithë ekspertët e fushave të ndryshme që analizojnë situatën, japin sugjerime dhe në bazë të tyre, domethënë sjellën edhe vendime tashmë vetë që u lehtësuan masat, nga ana tjetër pritet të lëshohet në përdorim edhe termini im, do keni domethënë më mërmenja në numër të madh pacientës të cilët do me thënë kanë pasur terminet e caktuar, apo për shkak të COVID-19 i kanë prolonguar të njëjtat, si do të funksionon tani kjo qender me 4 klinika, doktor? Nëse i përket organizimit ambulantave, kemi instruksionet të detajuara nga Ministria Shëndetësisë, respektivisht nga termini im, në të cilën njërë precize në tregojnë se nësa në qëfar intervali ne mund të hapim termine për pacientat të cilët janë me kanë nevoj të domosdoshme për kontrola. Fakt është që kemi grumbullim të pacientave dhe jemi në pikën më të ngushtë të hinkës në momentin e tanishëm. Fakt është se do kemi shumë kërkesë të madhe për kontrola, po duhet kemi parasysh se duhet primare është të respektohen rregullat sociale, të cilët janë të vendosura nga qeveria si mase prevenimit të zgjerimit të sëmundjes dhe daljes jashtë kontrole të sëmundjes, të pandemisë. Ato janë përdorimi i maskave dhe distanca fizike mes njerëzve, që do të thotë se edhe pacientët, kur do vinë në kontrola, duhet të respektojnë terminet e tyre. Terminet janë në vend që në çdo 20 minuta një termin, pacientët duhet të vinë në çdo gjysëmore në kontrola, çdo gjysëmore kemi nga një termin, me atë se mes dy termineve kemi edhe 10 minuta pauzë, që shfrytëzohet për ndrimin e pacientave. Nuk lejohet që të ketë numër të madh të pacientave nëpër dhomat e pritjeve, që ndonjëherë shumë vështirë të kontrollohet, për shkak se ai që ka zor vjen. Dhe pacientët vinë edhe pa udhëzim, edhe me udhëzim, edhe pa termin, edhe me termin. Kjo që është vërtet ndonjëherë është shumë moment sfidues kur duhet të kontrollohen ata pacientët sa më shpejt dhe të largohen nga dhoma e pritjes. Një ditë një hanë e kaluar si duket kalova në koridorin dhe vërtet kishte shumë pacientë të cilët prishin rradh. Dhe për moment duhesh të aktivizoj 2-3 ekipa mjekësore që sa më shpejt të pastrohet ai zhurmë. Plus edhe duhet të potencoj, këtu e kam rëndësi të potencoj, se nuk mund me një pacient të vinë 5 veta, nuk për cilës. Maksimum në qovë se pacienti nuk mund të vinë vetë në kontrol, maksimum të marrë edhe një personë. Po jo edhe 3-4 tjerë, për shkak se vërtet rritet numri i madh i personave në përdhomat e pritjeve dhe vërtet është mundësia për transmitimin e infeksionit është shumë e madhe. Doktor, ju kujtohet se shpesh në fillim të sezonit të verës kemi realizuar apo jo intervista për ndërhyrjet kirurgjike gjatë stinës të verës, të cilat i prolongoni. Dhe me thonë, për shkak të temperaturave të larta dhe eventualisht infekcioneve të nëmundshme. Dhe tani këtu, nëse ju edhe zakonisht gjatë qdo stinet verës kini marrë, dhe me thonë, rastet urgjente ose ato rastet që kanë mundur të presin, dhe me thonë, i kini prolonguar që kur të ulen temperatura, dhe me thonë, a do të ndikoj kjo? Pa tjetër se po. A do duket se do ketë një vështirësi gjatë funksionimit, duke marrë parasysh faktin se, do me thënë edhe zëvendës ministri na i dha shifrat për termine, kishte jashtë zakonisht shumë termine të cilat presin, që ti pranoni. Pas taj stina e verës. Nuk mund të loverisim se do jena faqë shkurta. Jo vetëm se në nivel të institucionëve që u thej që unë, jo vetëm në nivel të salave të operacioneve ose ambulantave, po mund të them edhe në nivel, edhe në nivel botëror. Dhe pasojat për fat të keq do i përjetojmë ne, të gjithë qytetarët.
Kështu që përveç aspekteve financiare do kemi edhe kësi vështirësi të cilët janë serioze në funksionimin e institucioneve shëndetësore. Ne nuk mund të punojmë me mbi kapacitet. Për shkak se edhe tani e kam thonë shumë shpesh se ne punojmë me mbi kapacitet, po është një vije kuqe kur mund të nuk të cilin nuk mund ta kalojmë. Domethënë vërtet ka momente kur kapaciteti i qarkullimit i operacioneve është diku rreth 1700 deri 1800 në vit. Nuk mund të bëjmë më shumë operacione. Në dy salla të operacione. Nuk ka kapacitet dhe ne nuk mund ta kalojmë vijën e kuqe. Jo për shkak tonin, po për shkak të pacientave, që të mos i rrezikojmë ata. Ndaq në kualitetin e shërbimit, po ndaq edhe në domethënë në kontaktin me pacientët e tjerë. Nuk mund të kalohet shifra, kështu që ne do mundohemi që ti klasifikojmë pacientët e cilët janë urgjent, që duhet me njëherë të operohen, zora qore nuk pret. Po, ose thyrja e kombës me ashtin për jashtë nuk pret. Po, ka gjana që nuk presin. Ne klasifikojmë grupën e pacientëve të cilët janë ajo grup e rasteve urgjente që mund të presin disa ditë ose javë. Dhe të klasifikojmë grupën e pacientëve të cilët janë kronik dhe duhet të trajtohen në formë mënyrë elektive. Grupa e tretë më së shumti do pësoje, më së shumti do vonohet. Më kujtohet mund vitin 2009-2010, pa të ndëgjun qysh në atë kohë, një intervist nga Ministri i Shëndetësisë i Suedisë, i cili thonte se koksartroza, respektivisht operacione për, që bëhen për implantimin e protezës së kërdokullës, hukit. Kemi pas sukses se kemi zvoglu kohën e pritjes për 3 muaj, gjatë periudhës së udhëheqjes së tij. Tash nuk jam i sigurt a prej në 18 muaj, në 15 muaj, a prej 15 muaj, në 12 muaj, a prej 12 në 9. Po sidoqoftë është një arritje shumë e madhe kur ministri i shëndetësisë i një shteti si Suedia apo e zvoglon kohën e pritjes për disa muaj. E tani tash do zgjatet koha e pritjes për disa muaj sigurisht. Po, të i pas parasysh të gjitha faktorët. Jo, rastisht erdha këtu që të na sqaroni se çka na pret doktor dhe të dinë shikuesit të qytetarët se si të veprojmë. Është njësoj sikur puna e hinkës. Ka shumë njerëz të cilët presin, po dal nga dalë ngushtohet rruga dhe vjen momenti i hinkës ku nuk mund të kalojnë krejt njerëzit, duhet të kalojnë një nga një. Pacientët që vinë duhet të kalojnë një nga një. Dhe unë nuk mund t'i pranoj 20 veta brenda dite. Unë mund t'i operoj 2, 3, 4, po nuk mund t'i operoj 20. A kemi nevoj 200 t'i operohen brenda dite. Në që kërkojmë edhe një mirëkuptim edhe diri të gjithë qytetarët edhe pacientët të tjerë. Kësa e radhe të arëmbullaksojmë këtë biset për këtë emision Pro Vita me atë që mësë shumë t'i ju mendoni se duhet të ndani me shikuesin e Pro Vitas, qoftë si një mendimi juaj për COVID-19 dhe sistemin shëndetësor tek ne, qoftë ndonjë kritikë pozitive apo negative, ndonjë lëshim ose thënë më saktë, keni apo ju ndonjë këshillë si në aspekt dhe në adresë të institucioneve kompetente, ashtu edhe në adresë të kolegëve të juaj, por gjithsesi në adresë të qytetarëve. Se edhe shumë kohë si duke do duhet të jetojmë dhe të bashkjetojmë me COVID-19, doktor. Shqip, unë institucioneve kompetente, kur nuk hezitoj që të them njërë direkte, dhe kritikat e mija shumë shpesh janë edhe publike, në qofë se ka ndë një gabim, por vërtet duhet të atë jemi shumë krenar me sistemi shëndetësor të Maqedonisë në këtë periudhë, kam shumë komplimente që duhet të them sistemi shëndetësor dhe të gjithë organeve kompetente, për të jemi në periudhën kur ishte më agresive e balafaqimit me COVID-19, jemi gjithë mirë. Jemi gjithë mirë. Unë kush dashti kam thonë edhe kritikët e mija dhe kritika konstruktive. Numrin e viktimave nuk jemi mirë, doktor. Patëm viktima. Si e komentoni ju këtu, jeni kirurg, dhe me thonë, zakonisht edhe që kanë qenë në intubim, zakonisht kanë përfunduar.
fatalisht. A keni ndonjë ide ose do duhet kodë? Jo, do drejtoheni te infektologët dhe anestezistët që japin rregull, thash vetëm të thjesht, mos keni ndonjë opinion të juaj. Flas vërtet për sistemin organizativ, është janë marrë masat, nuk janë vënuar masat sikur që u vënuan në Itali. Janë marrë masat me kohë. Është as analizat epidemiologjike tregojnë për kontrollim të situatës të suksesshëm dhe mund të krenohemi me atë punë. Sa i përket qytetarëve, kam vërtet disa këshilla shumë shpesh edhe e them edhe kështu në takime me njerëz. Neve nuk duhet na interesoj se kush e ka bërë virusin. A Kina Amerika, teoria, a Amerika ose... a Kina dhe me një teori konspirative. Unë një gjë e kam shumë qartë. Dhe është një gjë shumë e pastër. Se virusi është një ndër viruset më agresiv që i kemi pas sezonal të gripeve sezonale. Kjo është një ndër llojet e gripeve sezonale të cilët janë më agresiv në historinë e njerëzimit. Dhe pa në interesu neve se edhe me hynë teoritë konspiracionit për me drejtu botën, ne duhet të dim se ky virus është një virus i cili është mjaft agresiv. Prapë nuk përdu me hynë në teoritë konspiracionit, a është ky virus i mutuar, natyror, ose është virus laboratorik. Vërtet nuk du të hynë aty. Po virusi është i rrezikshëm. Edhe ekziston. Ekziston dhe transmetohet në mënyrë shumë të keqe dhe një gjë që është specifike e këtij virusi është se është shumë i paparashikueshëm. Në gjatë kësaj periudhe tham, e kam marr plesht, apo? Tash kemi persona 3. Po, kemi edhe persona 3, kemi persona normal me përqindje të madhe diabetik, po vërtet virusi është i paparashikueshëm, ne nuk e dim se rrjedhën e sëmundjes dhe çka shkakton ky virus te unë nëse nesër infektohem nga korona. Edhe pse jam me shëndet edhe nuk jam në mosh të shtyër. Kjo ishte një gjë e cila neve na brengos shumë edhe më tutje dhe sigurisht se do të dalin shumë tash analiza statistikore dhe publikime shkencore të cilët na shpjegojnë për natyrën e virusit, po ne duhet ballafaqohemi se ky virus gjendet këtu si në çajir, si në karbosh, si në aerodrom, si në gjitha vende tjera, po. Gjithandej. Dhe duhet të kemi kujdes të ruhemi ndoshta jo aq për veten ne të rit, po për shkak të pleqeve dhe atyre të cilët janë me sëmundje kronike, që t'i kursejmë ata nga infeksioni nga ky virus. Derisa të mos zhvillohet ai imuniteti kolektiv, të cilin po e presim të gjithë, dhe ose të zbulohet një vaksinë e cila do të na mbrojë njerëzit të cilët janë më imunodeficitar. Vërtet nuk duhet të hymë në analiza, me gjithë qef, në për tavolina, do i diskutojmë ne se kush e boni virusin, pse e boni virusin, a qëndronë dishka shoqëri të fshehta mbas kësaj, ashtu si shpo fliten botën, për konspiracionet të vjeshme, konspiracionet të larta, mund bisedon, po një gjë që është fakt, është prapo e përsëris, duhet të ruhemi nga virusi, se virusi ekziston, dhe mos të shpekulojnë dhe mos të përcjellin informatet të pasakta. Njëna ndër informacionet më të pasakta, që e kam dëgjuar gjatë kësaj periudhe, është se doktorët po japin pare për me shujt pacientit që është me COVID-19. Pyetja e parë është se unë asë një pacient nuk e pys se shka do t'i shujt në fletëleshim. Aqë ma pak ndë njënë për njëve të japë pare prej mjekve për shka që t'a shujt se është COVID pozitiv. Me thonë, kemi asë i teori konspirative, edhe teori të absolutisht të pasakta që janë, edhe që janë për mua të nivellit mjaft të ullë, më buktan, që të është bile në herë mbjene dhe shumë ke që njerës intelektual fillojnë të shpëndajnë këta teori të cilët nuk kanë asë një bazë. Unë e them, edhe përsëris, se çdo kesh përdorim, i kësaj natyre duhet të paraqit në institucionet kompetente. Edhe pse është absolutisht palogjikshëm, po thonë gjali filamfistekit i cili ka vdek nga kë filamfistek fshati i cili ka vdek nga Covid, kanë ardhë disa njerës, krejtë muhabeti përfundon aty të se kanë qenë disa. I dhenë, pa numër am, pa emën, pa mbi emën, apo këtanë, pa identitet. Disa njerës, të cilët kanë qenë ose kështu ose ashtu,
Apo? Dhe kanë ofru pare për që ta shënojnë si COVID pozitiv. Mendoj, është absolut, absolut është merruse fakti se tek njerëzit kjo teori shumë është e shpërndarme dhe njerëzit i besojnë, disa edhe i besojnë kësaj pune, për veti personalisht unë mendoj se është një rrenë e kullume e nivelit shumë të ultë. Po e thëmë me bindje të plotë. Se vërtet, asë një mjek nuk pytë për se qëfar do shkuj në fletëleshimin të pacientit cilë është i vdekun. Jo pëse nuk dënë me pytë, po ajo është obligim, në fletëleshimin është obligim joni i mjekut që e ka trajtu pacientin, aty na e përshkrujmë rrjedhën e smundjes, diagnozë që i ka pacienti, edhe nuk mund të androjmë atë, në qofë se ka qenë pozitiv, është pozitiv, në qofë se ka qenë negativ, është negativ, nësë mund të apysim pacientin, ata shkrujmë ajo pozitiv ose negativ. Mendoj se jam shumë i qartë. Jeni qartë se po thoni se keni dëgjuar këtë teori, pas keni dëgjuar. Ka shumë edhe shpekulime shumë të mëdha që është në kuadër të këtij izolimi që e kishim ne. Po un apeloj që të mos besohet në këtë teori, po edhe nëse ka kësi keq përdorime, vërtet të paraqitet në organet kompetente. Të zërë faleminderit që ndatë kohë, mundësuat realizimin e këti emisioni dhe për shkaku si qdo erë kur kemi ne nevoj për ju, për këshidat e juaj, informacionet e juaja, ju jeni këto për emisionin Provita. Faleminderit edhe njerë. Dhe juve shikues të ndruaj, juftoj që të qëndroni ende me programin tonë, të ndisht një emisionin Provita, vijon intervista e radhës, por për të parë se cilja është intervista dhe qëfar krejt do mësojmë dhe do dëgjojmë nga kjo intervista, do duhet të qëndroni dhe të ndisht një emisionin Provita. Dhe tani shikues të ndëruar, pasi dëgjuam intervistën me doktor Ilir Hasanin, shkojmë për mes Skype-it për të dëgjuar edhe me profesor doktor Nevzat Elezin, epidemiolog. Shofim se si epidemiologu profesor Nevzat Elezi e komenton situatën ose gjendjen me COVID-19 dhe cilat janë rekomandimet e ti në aspekt të parandalimit të përhapjes ose infekcionit dhe infektimit me virusin korona, duke marë parasysh faktin se edhe mëtej ne do duhet të bashkë jetojmë me virusin korona. Pra qëndroni me Provitën, vion intervista me epidemiologun Elezi. Përshëndetje, profesor Elezi. Njerit edhe botuesi librit të cilin presim të e promovoni shumë shpejt me temën epidemiologjia e përgjithshme, ku ja rastësisht patët edhe mundësi që të ulumtoni dhe të bëni një studim shkencor mbi virusin korona, ose më sakt pandemin COVID-19. Profesor, fillimisht faleminderit që ndatë kohë. Dhe çdo herë kur kemi nevojë për ju, ju jeni pjesë e Provitës. Ju faleminderit edhe juve që na kujtoni kohë pas kohë dhe kështu që në një aspekt ja sot të bëjmë edhe promovimin e librit, domethënë jeni televizioni i parë ku përmendet botimi i librit tim, domethënë epidemiologjia e përgjithshme, që fillimin e kishte para se të fillon smundja pandemia e Covidit, po ja që paralel me shkuarjen e pandemisë, u bë edhe botimi i librit dhe presim së shpejti të jenë kushtet normale të kthena universitetit, të kthena studentëve dhe që bashkërisht me mjetet e informimit, siç është televizioni 2 i Maqedonisë, veri orë së bashku me ju në Provita të bëjmë edhe promovimin e librit. Është shumë situatë interesante, është paralel fillimisht në fillimin e pandemisë kemi pasur një misionin dhe ku më tepër promovoshim masat mbrojtëse, masat parandaluese. Efekti i gjithë asaj ishte që mos përhapet pandemia e smundja COVID në për masat shumë të mëdha dhe instanca e gjithë neve punëtorëve shëndetësor ishte që të mbajmë një trend të mos rritjes enorme të linjës së smundjes, por të mbahet domethënë në kontroll. Ja që pas disa muajve domethënë kjo besoj se u arrit dhe nuk u ngarkua dhe nuk u stërngarkua sistemi shëndetësor i Maqedonisë. Kemi pasur të infektuar edhe për fat të mirë dhe të shëruar personela mjekësor, mjek motra teknik, të cilët në kushte
enorme të mbroqës së tyre specifike për sëri arritën që dhe ata të infektuar me këtë armik të panjohur që akoma dita ditës më thonë bën shumë zbulime në kuptimin e asaj se si përcjellet, a do të kesë, a nuk do të kesë imunitet, çka sulmar më tepër, shkencëtarët e ndryshëm punimet e para kanë filluar të dalin dhe jemi në ndjekje të përditshme të tyre, domethënë do të shohim që çdo njohuri që ata e nxjerrin në pa në lidhje me koronavirusin SARS-2 që i thonë ne, atëherë të përsjellim ne tek popullata, që gjithsesi që të parandalojmë dhe mos e lëmë të përhapet akoma më tepër. Profesor, jo, do me thonë ishit pjesë e emisionit Provita edhe në fillimet e paraqitjes së COVID-19 dhe atër dhatë komentin e juaj. Tani kemi një situatë pak më ndryshe. Masat u lehtësuan, mund të themi po marim frymë pakës më letë, por duhet mësohemi që të bashkjetoj me virusin korona. Në këtë drejtim, si do e këshit komentuar ju këtë lirim të ose lehtësim të masave dhe nga anë tjetër, këshillat e juaj në aspekt të asaj se tashmë veç janë hapur kafeterit, restoranet normal me protokole akoma të caktuara, por nga ana tjetër porritet edhe numri, profesor, i të prekurve, nëse jo atë sa ishte, do me thënë, para ca muajve, prap kemi brenda ditës deri në 20, madje 26, 30, e kështu me radhë. Ju jeni epidemiolog, si do e kishit të sqaruara, do të kjo se me lehtësimin e masave u lehtësuam disi ose u liruam edhe ne, nuk i zbatojmë gjitha rekomandimet, nuk e besojmë shumë ekzistimin e virusit, apo si po e komentoni ju si epidemiolog, profesor? Ndë gjo, edhe atëherë në fillim të pandemis dhe emisionin të cilën e patëm së bashku, edhe atëherë sugjerova shumë që distanca dhe ishin ditët e para që u vërtetu se virusi i përhapet edhe përmes ajrit, dhe se tham se duhet të patjetër në hapësira të stërmbushura ku kemi lëvizje të popullatës që nuk mund të shmangët distancës, dhe më thënë të bartën maskat, e cila fuqi, dhe më thënë dhe mas akoma është në fuqi dhe detyrimisht duhet popullatët të mbanë maskën se me të vërtet është një mbrojtje. Një nga ajo që nëse ata të cilët janë të smurë dhe nuk e dinë se përhapin, është mirë që nëse e mbajnë maskën ata, duhet të bëjnë një prevenim dhe nuk do të përsjellin të personat të cilët ja rastësisht të kaloshin për rreth të i, dhe me thonë, këtë mjegull të bartjes në paraherë, dhe se një gjena personale vazhdojnë të jese gjithashtu. Kishim një, thamë, a e mbrinëm, a se mbrinëm pikun në Maqeni, që kam betë diskutabile. Qëllë është komenti juaj? U përmendën numra 2.000, 1.000, 5.000, 10.000. Krasuar me shtetet për rreth, kemi një vdekshmëri të lartë krasuar me Shqipërinë, Kosovën dhe gjithë Ballkanin këtu, vdekshmëria në Maqeni për fat të keq është akoma e lartë dhe se nuk mund në këtë aspekt të lavdëronë në rase mund të thona se mbajtëm në kontrol zhvillimin e smundjes në Maqeni, dhe me thënë duke mos i ngarkuar sistemi shëndetësor, në kuptimin e vdekshmëris, këtu nuk kemi, po nuk kemi qëfar të lafderona dhe ngelen që në të ardhën të diskutohet dhe në takimet e radhës që i kemi edhe ne si shoqat të cilën e kemi panumeruar dikundi nga fundi të torit, temë kryesore kemi gjithsesi pandemi në pretekst, dhe me thonë koronavirusit dhe SARS-2, por edhe epidemi tjera, gjithsesi smundjet infektive të tjera, të cilët do të besoj se do të kenë një nxitje të gjithë punëtorëve shëndetësorë, veçanërisht ata të cilët merren me shkencë, të shohim se ku ka qenë lëshimi ose trajtimi i kësaj vdekshmërie të shkallës së vdekshmërisë nga Covidi në Republikën e Maqedonisë. Përmendën këtu se me diagnoza të ndryshme
kanë qenë është vërtet se ata të cilët kanë dhe kanë qenë me një moshë më të shtirë, por kemi edhe shumë të rinj. Kemi pa profesor, kemi edhe moshë më të rinj. Kemi shumë të rinj. Kemi persona që janë viktime COVID-19 në moshë të rinj, doktor. Po. Si shpjegoj apo e sharon këtë? E gjithë kjo dhe më thonë është tinë që ne të bëjmë një studim në valë ku është bon lëshimi a patëm një tretim terapeutik të duhur fillimisht fillu me një terapi flasë për klinikën infektive në Shkup dhe këshumë ratë, mandej nga friga mos kese komplikacione dhe u tërhoqë një lojë terapis, mandej terapia tjetër dhe kështu që vazhdojmë dhe më tonë të kemi një ndëshmërit të lartë dhe është e tem që do të diskutohet në të ardhën edhe në politikë, por edhe në suazët të shkencës mjekësore krasuar dhe më tonë me shtetet për rethë edhe pse Maqedonia nuk u stëngarku nga jo që u frigum se ndodhe në Itali, në Kinë, në Spanjë sistemi shëndetësor e te kaloi numri aq i madh të smurve me numrin që kishin mjekët dhe kapacitetin mjekësor, kjo nuk ndodhi në Maqedoni. Pra, mirë po, nga ngeli dëshmëria shumë e lartë. Numri, përmendëm në thonë, fillim mbrinëm atë, ja që e kaluam atë dimishën famoze këta ditë, dhe qka tash? Vazhdojmë, në thonë, përsëri kemi raste. Kemi raste të cilët prafërsisht janë si ata të startit, të fillimit. Njerë kemi pas shumë raste, dikundi 99, për një ditë kemi pas më shumë, por dikundi, ja, që 25, 30, 20, dhe më thonë, sillet numri, pra, është një valzim, një valzim, por konstant. A i dini pse, profesor? Edhe këta do të sëri, pra ndaj, thamë edhe kemi një konstant, dhe më thonë, të rasteve të reje, për dalim nga shtetës që një, për shumë, Kosova, ditë rëdit, nuk shënon asë një rast të ri. Në Shqipëri, numëron me një dorë, në gjishtat e dorës, dhe më thonë, 4-5, nuk del mbi 5, dhe më thonë, ndërsa tuk e ne, dhe më thonë, akome janë di cifrore, më shumë, dhe më thonë, 25, 30, 20, dhe kjo e bon që ne të shojmë se ku i bom lëshimet të cilat të doshta, ne si epidemiolog, të e kërkuam, nëse ju kujtohet kur përmenda dhe imunitetin kolektiv, për hertë parë, dhe më thonë, atë e përmenda unë në emisionin e juaj, a kemi arria, a du të arrimë, ose si du të bëjmë. Ndoshta me këto masa tepër rigoroze të izolimi që bëmë fillim, nuk arritëm që populatën një farë dore të kese një imunitet të duhur, ashtu që si që mërini për shemull Dibra, ja në Dibrë, si qitetin e Dibrës dhe disa qitete tjera në Maqeni, dhe më thonë, kemi disa ditë të mira të kaluara ku nuk kemi raste të reja, dhe më thonë, dhe këtu mund thosë se kam rri një imunitet kolektiv, po nuk e dim akoma përqinjën e këti imunitetit kolektiv, për asje se është shumë vështirë nëse nuk bëhet skrinik një populate shumë më të gjërë, për shemull dhe të shuam edhe ata të cilët e kanë kaluar pas simptomatologi dhe ata. Se është e ki numër? është e numëri se duke liruar këta masa, më thënë duke qirë shumë të izoluar rëpsisht dhe me momentet një lirimi deri ora 19 dhe mandej vikende gjithësisht gjatë festave një shtrëngim të fuqishëm dhe njerëzit me grumbull para bankave, para shitoreve, para veçërbimeve, grumulloshin dhe të dia e ullët këtë dhe të potencoj dhe të dia e ullët ati i cili është i sëmuar, ose nuk do të thosë sa është i sëmuar, por nëse ka pas një antar të veti në familje që ka pasur me simptome parëm të dishinta, është deshte izolohet një farëdore dhe në levizin e ti, jo të kufizuar, në me thamë këta që i keshim dheri në ora 19, nuk ka qeni kujdeshëm për shumë të mban maskën dhe të tregon një solidaritet në të tjereve të cilet nuk kanë dishuar për shumë dhe distancën sociale në që përmeshim shpesh tek ne nuk ka. Në kam betë një tradit që ne duhet të përqafën, duhet të rjapim duarët, të plasim shputat e dorëve dhe nuk e di qëfar, dhe kjo në aboni neve që
në konstant të kemi në gati se në çdo vend banim, në çdo vend banim të kenë raste të reja dhe çerdhe ose burim infeksioni të ri brenda familjeve të tyre. Unë ju them se edhe si epidemiolog dhe me përvojë shumë të gjatë në këtë aspekt, për arsye se ju kom përmendur të kom punu gjatë kohë 4-5 vite kom qenë edhe antar i komisionit për smundje ngjitse në kohën kur nuk kemi pasur smundje pandemike siç është Covidi, që akoma nuk i dihen dhe më thatë të tjera. Kemi pasur pandemi tjera, po jo aso kohë, po, okay, me cilë pasur, shifri, do me thonë, po. Shifri tjera, edhe ju e një të balë si epidemiolog. Sarsi ishte smundja e zhoqve dhe kështu me radhë, në ato kohë që isha edhe unë në tarë komisioni, dhe në këtë kuptimin, atje ku kemi dishu në burim e infekcioni, kemi qenë shumë më rigoros për shumë për izolimin e tire. Këtu ka dështu. Rase se kemi pas raste në të tila, e përmendim e plot përgjësi dhe studimin do të paraqesim në tash me takimet që të kemi në struk, nuk mundet për shembull një familje prej 20 antarëve shembull ose 10 antarëve, 5 va marrim strishëm, 5 nuk va marrim. Dhe do të izolojmë të gjithë ata. Çka ngelim me këtë familje? Kush është pozitiv, kush është negativ? Dhe kështu që numri i të infektuarve duhet më tepër testime, apo jo, ashtu e keni... Ato, po, atë ka pas edhe organizata botënore shëndetësisë, dhe më thënë ka pas motën testim, që si numër tek ne, është ti thush, prapërsisht, po, në krasi me shtetet për rreth, kemi testimin shumë më të lartë, por a është i shpërndarë si duhet. Ja për shembull të tova me vones filloi të kesë raste pozitive të paraqitura, atëherë kur fillon edhe të testojnë, se para prakisht nuk ishte edhe testime, nuk ishte. Shumë vështirë ishte mjekët tam për shembull të futen në sistem, se kriteriumet ishin shumë të larta ishin. A ke pas kontakt, a ka ardhur dikush prej atij? Po tani është ndryshuar algoritmi. Pa algoritmi është ndryshuar, pak ka filluar domethënë që më lehtë të testojnë dhe del të se del numri atani. Kemi në për fshatrat e vendbanimet rurale ku familjet e tëra dhe me thënë në fardore e kanë kaluar ose me simptome, pa simptome, por nuk janë të testuar, nuk janë të testuar dhe e kështu që përsëri edhe pse nuk janë të testuar dhe me thënë prapo është numri i të infektuarve, ata të cilat janë të gjetur në atë kuptimin gjatë testimit, janë shte përsëri i lartë, është tani që fillojnë të hapën kafenet, më bëtë piqe, fillojnë dhe trafiku urban edhe kështu me radhë. Kemi orë policore, lëvizja, grumbullimi të rinjëve në orët e natës. Njerë do të minjeta të pastrojmë të punë se shumë shpeshe përmendë njëzit me rigjën e temperaturave të tullën edhe smundjën edhe në kandej. Këtë duhet ta hekën prej kokë njerëzit. E pra çka na pret profesor? Jeni epidemiolog, tash vin stina e verës, vin pushimet, temperatura rriten. Nuk duhet të mendojnë njerëzit se temperaturat e larta do ta ulin numrin e të infektuarve. Për arsye se tani e kemi vendin e dytë në botë me të infektuar Brazilin. Brazili janë temperaturat e larta, por nuk kanë ndikuar, domethënë temperaturat e larta që mos përhapet virusi. Pra, mos e lidhin fare me temperaturën. Dhe dita, marë si vjen edhe pushimet, dhe të vjen njëzit edhe dhe të grumullohen, dhe me thënë, dhe shlirohen atë aspektin, dhe tjetë në zenjet, nuk dhe në banë maskat, nuk dhe në banë dorezat dhe kështu më radhë, dhe tjetë një nga faktorët që mund kena rihapje ose rikëthim të pandemis, të kene për asje se të gjitha këto kushte, në rase ne nuk i rekomandona bajqës e maskës dhe higjienës personale të duarve, dhe me thënë, dhe atër distancës sociale që është vështirë gjatë kohës verës në pushimi, atëre është shumë vështirë. Nuk e kam fjallën këtu për familjarë, të kuptonë e zonja Sevdi. Për arsye se nuk mund t'i thuash atë që patëm një mision në një nga ministrat që e thanë në Shqipëri, gruja do t'ullet në skajnë e veturës tjetër buri këtu dhe mund qarkullon ata. Ata janë familje, janë me një shpi, janë me një dhomë. Janë i farloj imuniteti familjar në duket, ashtu si shtojnë sa një këtje. Nuk besedoj për antarët e afrët familjes. Dhe unë u kështë asjeru edhe komisionit për smujet infektive që
mos i ndalon ata të ulën për shembull në një tavolinë restoran, se ato kanë dëshirë të dalin dhe të darkojnë në një restoran bashkë. Në tjetër kjo tavolinë e kësaj familje, në tjetër më lart për atë familje tjetër. Për tavolinën tjetër ato. Një tavolinë tjetër, po jo edhe tani ti kufizojmë në rasionat të katër antar ose pesë antar, do ti kufizojmë në katër në ulën, tjetrin e shkoj atje. Në më thonë, ata gjithsesi janë afër dhe kanë një edhe njohën njëri tjetrin. Nëse dikush dishon diçka atëne, ato do të mbrohen mes vete. Po nuk e tregojnë tjerëve që është katastrofë. Dhe do të kisha apeluar te këta familje, të cilët dishojnë se kanë një lloj simptomesh, të cilët ma janë të njohura simptomet, dhe që ka bëhë gabim edhe në fillim komisionit, një nga simptomet të kiqe nuk e ka cekur, kur dhe me thonë në këtë algoritëm që thona humbjen e shijes. Humbjen e shijes është një nga simptomet e para. Kemi persona që nuk shfaqin temperaturë, profesor? Kemi edhe raste të tilla të konfirmuar, pa temperaturë kanë rezultuar pozitiv. Pa temperaturë kanë rezultuar pozitiv, por një nga shumë të shpeshta dhe personat të cilët e kanë kaluar këtë, kam të dhëna të sigurta, domethënë se mbi 80-90% të këtyre personave simptomat e para kanë pasur humbjen e oreksit dhe humbjen e shijes. Domethënë këtë e kanë përshkruar gati se të gjithë pacientët të cilët e kanë pas kontakt, a kanë pas shumë në rrethim, domethënë me personat të cilët kanë pas ato, rastin personal edhe në familjen tonë, domethënë të cilën e kaluam shumë mirë dhe duke u desur domethënë brenda antarëve, katër antarë të familjes, por rezultoi pozitiv vetëm shoqja dhe ne të tre tjerët kemi qenë negativ, edhe të testuam, por negativ kemi qenë. Edhe pse keni jetuar bashkë me shoqën? Edhe por duke mbajtur domethënë atë distancën familjare, shoqja ka ngër ushtim veç dhe jo të izoluar prej asaj, por me një distancë. Keni një familje mjekësh, doktor, ndoshta i keni ditë rregullat për të mbrojtur apo jo? Po, kjo dallon ndoshta pak. Të duhet të ushtihet në kokë edhe njerëzve të cilët kanë një antar të tjerë në familje. Kjo duke mbajtur edhe brenda distancën, brenda të tjerë, domethënë, duke mbajtur higjienën, duke përdorur mjete dezinfektuese, do shpëtojnë domethënë edhe antarët të tjerë, domethënë, që mos vi komplet familja të vjetë të infektohet, se ne kemi pas raste një familje prej 11-12, 13 antarë, domethënë, të jenë të infektuar, dhe janë testuar vetëm 5 prej tyre. Kjo... Pasi e përmendët ju vetë, unë juroj më veç e shëruar, zonja, nga se pak para si të fillojmë bisedën u përshëndetën, edhe juroj dhe me të në shërim definitivisht shumë të lekt, por edhe këthim në jetë normale. Ishte e rënda po jo, kishte simptomat e rënda po jo, cilat ishin ato, nëse normal mund të tani? Për publikun është mirë të përmendë, për asje se është shumë karakteristike ato që përmenda, humbja e shijes, një nga simptomet e para, një nga simptomet e para, dhe me plot mburje mund të them, se me ato që ne kemi qenë shumë të kujdesshëm, dhe me kontaktin që pat me një familje 11 antarëshe, të gjithë rezulton pozitivisht, dhe ku shoqja ka shku të ndimon njërin me invaliditet, dhe të sëmuar gjithë familja, rezultuam të del pozitiv dhe dishimi jonë i pare që ka qenë edhe i saj me ato se humbjen e orekse që përmenda dhe të shijes, komplet humbjen e shijes, ne e parandaluam për shumë mos të hapët në ambulancën tonë të asnjë pacient dhe një të cilin dishuam se shoqja ka pas kontakt gjatë punës, pa mos e ditë përsa është të rezultat pozitiv. Ne e kemi dërguar, dhe me thonë, që ta bën testin dhe rezultoj negativ, dhe me thonë, dhe fatmirësisht nga kujdesi jonë, i veçanë, dhe me thonë, e bëm që të shpëtojmë, dhe me thonë, familjet e tëra dhe pacientët cilët kanë pas nevoj. Kjo përvoj e jona familjare, ka ndikuar që edhe në mes të disa familjive tjera për rreth vendbanimit tonë këtune, nuk duhet të përmendi vendbanimit, kolegë, familje të kolegëve, familje të ndershme këshone që me sugjerimet tona kemi aprovuar dhe de facto ne jemi edhe ata të cilët e zbulum në smundjen në vendbanimin tonë dhe kështu që bëm një ndërprerje të shpejt dhe nuk u përhap akoma më e madhe dhe më thanë dhe ngeli në një familje
faktikisht di familje të veçuara. Kjo që na vin tani në për kafenet dhe në për transportin urban. Autobusa do i kemi për plot tani, jo të gjithë kanë vetura, jo të gjithë qarkullojnë në këmbë apo me bicikletë. Është problem, profesor, këshillat e juaja, profesor, si ti parandalojmë këto infekcione, këto... Këtë tri... Unë e përshëndetë, dhe më thënë, hapjen e heqen e orës policuare. Nga se duhet t'i frigona një turnit të ditë smunjës Covidit, atëre është mirë që tani në këtë periudhë ta kalojmë sa më shumë, inshallah pa simptome dhe pa pasoja, domethënë. Por lehtësisht ta kalojmë dhe të fillojmë të ta kemi atë imunitetin kolektiv, se nëse vjen ajo periudha tjetër e cila e presim, ku e përmendën organizata botërore dhe shumë shtete të tjera, ku do të jenë të përzierë disa viruset korona së bashku me rinoviruset të cilët japin një simptomatologji të ngjashme, atëherë do të pësojnë pacientët për asje se mjekët nga përvoja të cilën tani e tërhoqën, do të jenë shumë më të ftohtë, atëherë do të jenë të distancuar mjekët nga pacientët e tyre. Dhe të pësojnë pacientët për asje se mos sinqeriteti atyre që nuk i kanë treguar simptomet me kohë dhe me thanë dhe e kanë bërë që edhe personeli mjekësor të rrezikohet në këtë kuptim, personeli mjekësor do të vakthen, do të thonë ndryshe dhe do të jetë distancuar duke mbrojtur normal vetveten dhe familjen e tyre dhe do të ngelin shumë pacient jo mirë të trajtuar në kuptimin e edhe smundjeve tjera. Do të thonë do të jetë distanca e ftohtësia, do të thonë tani mes pacientëve. Pra, të përzierë koronaviruset e grupeve tjera me rinoviruset të cilë shkaktojnë të njëtën simptomatologi në vjesht në fillim të dimrit, në më thonë do të kesi një koloroid të smunjive të ndryshme të cilët me rëvërtet atër do të kesi edhe pasu e psikike të shumë pacientet. Prandaj, thash, isha i mendimi dhe edhe une të hapën kafenet, të hapën të hiqet ora policore, mendoni. Të hiqet ora policore, por përsëri edhe një herë do ta përmendi. Vajtjen e maskave të detirueshme në fuqin në për vendet e mbyllura, jo në hapësirë, ne dalin njerëzit në shtetitore, ne dalin në parqe, ne dalin në aer. Por nuk u bën barë ti thonë, "Fal mos më afro." Mos të ti mos bën u frajer mos u afro. A e distancën mbaj. Domethënë, përveç maskave, distancën gjithsesi ta mban dhe çdo moment që ne dishëm se kemi prek diçka që mund të jetë burimi një infeksioni, duhet të pastrojmë dorët. Është mirë, kam një të mjaftueshme të deficiencë, kuptoj popullatën janë harxhu, nuk në këtë kuptim nuk ka pas ndihmës nga shteti, domethënë deficiencat ushtrejtuan difuzionin. Shonë shmimet, jo zdo kush ka mundësi t'i blenë, jo zdo kush ka mundësi, por zdo kush ka mundësi dhe me thënë që t'i pasronë durët një 20 sekunda me edhe me sjaj, këtë mund t'a bëaj, dhe me thënë, nëse nuk ka dezinficiencia, atëre me detergjente të mishme, por të mund t'a mbaje i gjenën atëre në veçanti, në këthim nga veçërbimet, në këthim nga transporti publik urban, dhe me thënë, se ne prej familjes mundet të ikish. Dhe, një dhe të përmendi, ne kur fillon të këne shqiptarët e flasë, fillon dhe më thënë me fillimin e darkave, qëkëm në për iftare, qëkëm në për ahenge, besoni që ne kemi raste ku ka shku motra ke vlau se ka ditë pas simptome, ka marë në darkë, motra ka shku a bon paramet, këshumë raste, kemi raste të tila të dhinshme të cilët të ju thash që do të kemë punimin që e pregatiti, dhe më thënë, për mbjeshtë. Atër më gjësisht do flasim, edhe besoj se edhe do shta nga, deri atër do kemi edhe qëtësim të situatës, dhe ndo shta edhe do kemi informacione më të sakta, po jo, se ende nuk po dim se qëfar pëndodhë, dhemi ende të sigur po. Unë shumë dhe takë se gjëru të një mbas hapjës e këtine restoranave, pra si e se kemi qefë, ne kemi, edhe është normali njëri u talë të pje një kafe, me shështë një matane, për nëse në moment në atë në restoran nuk ka vend,
Mas e kërkojmë një karik shtesë, ose një tavolinë shtesë, të ngushtëm edhe atë pronarin, atë jeni të ashtë një të idhënona. Po presim 10-15 minuta, njëzit që pinë kafën do t'jenë të kujdeshëm, do të anëlerujnë tavolinën. Mos bëjmë haos të ashtë edhe në për kafenet. Ashtu si kemi bëhë darka, si që kemi bëhë ahengje. Për ahengjit dhe darsme të këtila, dhe më thëmë familjarët që i kemi bëhë në fshefësi, dhe do kemi në shumë vend banim me tjera. Jo vetëm tek shqiptarët, por në Maqedoni, të cilët kanë rezultuar nga një çerdhe të infeksionit. Po mirë është që po theksoni se nuk duhet të grumbullohemi, duhet ta mbajmë distancën, ti harrojmë ahengjet familjare momentalisht. Absolut, absolut. Jo, është në luftra ne e kemi bërë për shembull një familje ngushtë kanë marrë nusën ose ka martuar djalin ose vajzën dhe e kanë bërë domethënë ata në luftra. Po kjo është luftë edhe më e keqe sa kur krisin automatet edhe pistoletat. Kjo është luftë edhe më e keqe të cilën nuk e shohim. Dhe më e keqja dhe nuk e dinë edhe ata të cilët janë të smuar, nuk e dinë gjithë. Sa herë rase e dinë për shembull të nuk shkuan në darsëm edhe kështu me radhë. Dhe ajo që më dhem dhe nuk mund t'ja fali popullatës është si mund thonë se leneve, neve mjekve në drejtojnë, abe mos u frigo, kur gjo nuk është, e pse ke vu maskën, a nuk vjen mbare, a frikish për vdekjes, muslimana jemi ne, dhe kështu me radhë, dhe për hapin atëne, qa ka thënë Zoti, qa ka thënë shune, janë gjërat të cilët ne duhet të largojmë për fjalorit tonë. Epidemia ekziston, virusin e kemi mezin tonë, kemi personat të cilët nuk e dinë si janë smunë, për fatë keqë dhe ata shpërndaj, po jo me vedije që thate dhe ju, nuk besi se di kush e bërë me vedije, por një familje cilë dishon se ka diçka, është mirë të izolohet dhe i kemi numrat ku mund drejtohen, ka mjekët të amë të cilët e kanë dhënë provimin, e kanë dhënë provimin që bën gabim në Ministria e Shëndetësisë dhe digastere të tjera të qeverisë të cilët përmendin Mumboqevi, që i përmendin infektologët, i përmendin shtëpit e shëndetit publik të cilët kanë qenë gjithashtu. Por mos harrojmë se 80% të personave të cilët kanë kaluar me Covid të sëmuar, i kanë trajtuar mjekët am. Dhe më thamë vetëm 20% janë ata të cilët janë të shtrim në përspital. Po, dhe se rekomandimet e ministrisë janë diherë në ditë, nëse nuk mund të vizitojë, diherë në ditë duhet të paraqesë në telefon. Për që me ndonë e mjeku am, a ka edhe ai, pa edhe ai është njërë, sa herë që duhet të hape telefonin, duhet të pesa së mundin e si je, a zguzon shku edhe të shofe. I thëtë, hajë jetëm shofe, shki ki frigët. Më thënë, këte janë, pra ndaj mjekët anë, kanë dhënë provimi në gjdo aspekt, dhe janë, jo se rastit të familja imi ishte, po përse mos e përmendin, dhe me thënë, në shërbim të atyre që nuk kam pas mundësi të shkojnë në ambulant, që përmendin ministri se duhet të përdori shartesko për shlujhuvanje, dhe me thënë, të një shërbim për mes shalterit, Nuk është efektive. Prandaj, ne kemi raste të cilët janë invalidit, janë të sëmur në shtrat, dhe mjeku am, dhe më thonë, është e detyruar të hape ndimën, dhe se, jo rasisht, jam edhe kryetari shoqatës, me gjithë kolegët të cilët kanë kaluar një fardore, që është nga Dibrë, ose nga Kumanova, me të gjithë unë kom pas kontakte dhe kom biseduar me ata, dhe se cilin nga ta më ka përmendur nga një loj simptomi ose një të zezë që e ka pas ose një mund që e ka pas familjen e ti dhe me thënë dhe në këtë kuptim nuk e kanë ngarkuar fare shëndetin Ministrinë e Shëndetësisë në aspektin e argjimeve financiare. Pra, mjekët të amë një... Po, e kanë deklaruar ata edhe në emisionin Provita e javën e kaluar, dhe mjekët, që thanë se madje dhe kërkuan që ketë konsiderat ministria, po. Pa, jabe që nuk dona konsiderat edhe nuk e kërkom dikush konsideratën e tire, për duhet të përmendë personat të cilët me të vërtet e kanë dhënë mundin, se ja sot para dite u takuam me kolegë të cilët nga ditë re në shërbimet e tire dhe më thëni kanë me COVID pozitiv dhe shumë normal tani
si ti thosë dikush fëmijës po hin kebaba ose ke nana dhe kështu shumë rat. Do thënë duhet një edukat plus shtesë, një kohë t'i japon edhe familjes atij, do të thonë se si të sillet, si të veshet, çka të përdore dhe çka t'i japë dhe kështu me radhë. Profesor, më thani kemi bë, e kemi edukuar edhe këta familje në kuptimin e Covidit. 14 ditë karantinë, sfatët simptoma. Do të thotë që tani jeni okay, në rregull dhe mund dilni. Në kuptimin ligjor, a? Po flas drejt për drejt për ju, po kjo është një pyetje që i tangon të gjithë. Ashtu. Në kuptimin ligjor, për arsye se të dhënat e fundit që i kanë publikuar, në më thënë një në periuda ditore, para shfaqjes së simptomeve, kur personi i infektuar mund të përhapë smundjen. Dy ditë para simptomeve. Periud shumë e rezikshme për përhapjen e smundjes. Periud shumë e rezikshme për përhapjen e smundjes. Më thënë, sa atër nuk e din askush. Dhe rasti ka qenë ndoshta edhe familjen time, ne kemi hëngër bukës bashku, iftarët që thonë ato. Mirë po, në më thënë, mandej, 7-10 ditë maksimum, edhe gjatë pasjes së simptomeve. Pra, këta 12 ditë janë shumë diskutabile. Pas 12 ditëve, nuk ka rrezik. Do të thënë 11 ditë andej, do të thënë nuk ka rrezik për asaj se personi i cili këtë po them që do të thonë familjet që kanë qenë të rrekura normal, shkojmë t'i vizitojmë, t'i shohim, të dimë si të reagojnë, mos t'i stigmatizojmë, apo mos të kemë frikë për tyre, dhe me thënë. Kjo ishte, dhe me thënë, qëllimi i pyetjes time, po. Profesor? Unë i përgëzoj ata të cilët e kanë kaluar smundjen dhe e dinë. Dhe me thënë, kanë qenë korona pozitiv dhe janë shëruar, ditë teste rezultojnë negativ dhe tona se janë shëruar, për asje se ata një farloj kanë shpëtuar nga kjo valë shumë e rrezikshme që e presim në tjere të cilët dishojmë se nuk kemi infektuar. Mirë po, për punëtorët shëndetësorë do të jetë mirë për arsye se përmendë skriningu, pas çerdheve që i bëjnë tani punëtorëve të çerdheve, do të fillojnë me skriningun e të gjithë punëtorëve shëndetësorë, ku unë shpresoj se dikundi, mos them, ama mbi 30-40% të këtyre punëtorëve shëndetësorë të cilët nuk e kanë ditë, do të rezultojnë se kanë qenë pozitiv. Një nga ata të cilët dyshoj se edhe pse kom rezultuar negativ gjatë testimit, dyshoj se ndoshta pas simptomeve kom kaluar edhe unë dhe nëse nuk do të përfshihem në atë grupin që do të jem në skriningun e ministrisë, do të kërkoj që testin të bëj privat. Dhe të di, domethënë, si ka kaluar edhe kjo. Profesor, faleminderit që ndat kohë edhe kundër faktit, do me thënë që pas keni pas, do me thënë, mjaft stres në familje, ju pranuat, jo vetëm që të zhvillojmë këtë bisedë, por edhe ja endat përvojën me COVID-19, me shikuesit e provitës, unë sincerisht ju falemdroj, dhe shpresoj se erën tjetër, kur do flasim, do flasim ashtu si zakonisht, me kamerë, me mikrofon, dhe për lajme më të mira, e me tema më të mira. Ju uroj sukses në punë dhe në pashim shëndet, inshallah pa korona. Shpresoj dhe uroj. Faleminderit. Dhe kaq shikues të nderuar për këtë emision Provita. Unë shpresoj se patët çfarë të dëgjoni dhe se gjithsesi do i zbatoni rekomandimet e mjekëve për të parandaluar përhapjen e COVID-19 deri emisionin e ardhshëm. Mirëmbëçi.